Profesor Rami Mamusha, ne kam në studio, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit edhe për ftesën. Jo, është kënaqësi. Si. Ne, ju nuk keni qenë ndonjëherë në studio, mua nuk kemi qenë. Është faji, unë ju kam ndjekur nga larg. Unë kam menduar që gjithmonë gjyhtarët e kanë pak me protestë këtë, si thuash, inkursionin në studio televizive. Po, është pak. Pse? Po, është edhe natyra e punës sonë, me një fjalë, ne punojmë në heshtje. Ok. Me profesorin do të flasim për gjuhën shqipe. Profesori më ka dhënë kënaqësin sepse ka ardhur këtu me një libër për shqipen standarde, vëllimi i tretë, autor është po ai vet, Rami Mamushaj. Dhe për shqipen standarde këtu flitet për shqipen standarde aty, flitet për në shterma. Këtu flitet në këtë vëllim flitet për debatet që janë zhvilluar gjatë periudhës 2010-2014 lidhur me reformën e drejtshkrimit. Dhe un kam qenë një prej atyre gjuhëtarëve që kemi kërkuar që të bëhet kujdes në ndërhyrjet në gjuhë, sepse gjuha në gjuhë nuk mund punohet me kazmë, por duhet punuar me shumë vëmendje, nuk duhet prekur shumë, sepse kjo ka lidhje me shumë faktor. Ka në radhë parë nëse ti bën shumë ndryshime në gjuhë ta zëmë të drejtshkrim. Kjo është një barë për kujtesën e ati që do të apërdorë drejtshkrimi, se duhet i mësoj regulat. Por nëse ti bën shumë ndryshime, kjo ka dhe një kostot madhe financiare, sepse duhet të përmysësh legislacionin, të arishkruash prap. Edhe, kështu që... Po, shorte. Do të bën ndryshime që janë të nevojshme për të bërë, që janë domosdoshme, që koha e ka sjell, që të bën këto ndryshime. Profesor, pas vitit 90, filloi një diskutim lidhur me gjuhën. Pati zëra që vinin në diskutim standardi. Mënyra se si standardi ishte adoptuar, ishte miratuar. Pati kritika. Disa kritika synonin të evidentorin faktin që ishte ignoruar gegrishtja. Ka qenë një moment që erdhi këtu arshipipa nga Amerika, i ndezi debatin. Dhe unë, pastaj, kur erdhi edhe momenti që Kosova u shlirua, unë mendoja që do rritej presioni mbi standardin dhe standardi edhe mund të shkërmoqe. Mi më standardi ka mbajtur edhe falë, si pas me një loj, le themi, dhe këmgullje të palet kosovare, të palet, le themi, të nivellit akademika ti, që kanë këmgullur që standardi e standard, duhet ruajt, duhet bërë, duhet e kemi tonin. Kështu që ka rezistuar. Standardi... Po. Po, sepse ai standard që u miratua në Kongresin e Drejtshkrimit në vitin 1972, u miratua edhe nga gjyhtarët kosovarë. Kështu që ata ishin bashkautorë, si thua, në këtë projekt të madh, kombëtar. Edhe do mos që ka pasur zëra këtu, edhe këtu në tener, do më thëmë brenda Shqipërisë politike, edhe atje ka pasur zëra, por këto zëra dal nga dalu shuan edhe më shumë këta kundërshtarët u kanalizuan një drejtim tjetër, do të përpoqen tani që gjuhën standarde nuk e rrëzojmë dot. Po ta të përpiqemi që të bëjmë ndryshime të tilla që ta shpijmë, thonin ata, te ligjërimi, te shqiptimi i folësit thjesht. Mirë, po standardi është gjuhë, si thua, që kërkon një nivel intelektual. Në asnjë vend nuk zotërohet standardi 100%. As në Angli, as në Amerikë, as në Itali, do më ka një përqindje vogël që e zotrojnë atë, por është gjua situashe e nivellit më të lartë. Unë më kam vore, bile, unë kam edhe kontaktat mirë personale. Disa për këtyre zërave, tani fokusohen të... Ata duon hapsiren për le themi, për të formën lokale, se dhe mos për Gjernicën Shkodrane, sepse kjo është një gjithë, është dhe është kultivuar si gjuhë, janë prodhuar libra, është prodhuar kulturë, më të. Edhe kërkohet hapsiren, të studiohet në për shkolla. Kjo duke si legjitime, si kërkesë. Po tani sa vend do t'i lësh me një fjalë, sigurisht që le të njihet si variant, por në kuptimin të njihet sepse do të lexojnë veprat e Fishtës edhe të autorëve të tjerë shkodran, por jo të kalohet do të mësojmë histori dialektesh. Pastaj sepse ka shumë dialekt, shkodranishti është një variant, varianti veri perëndimor i gegrishtes, po është dhe varianti veri lindor që është kosovarishtja, dibranishtja. Pastaj është gegrishtja qendrore, gegrishtja jugore, ka shumë me një fjalë variante. Po kjo shkodranishte ka një lloj historie, le të them. Kjo ka një prestigj. Ndër gjitha këto variante të gegrishtes, shkodranishtja ka më shumë prestigj. Por edhe shkodranishtja vet ka shkuar, i ka gryrë shumë format e fjalëve.
Këte vitin e në duke edhe profesor Selmariza në shkrimet e ti, ma dhe që në vitin 1924 ka një libër që titulohet Tri monografinë albanologjike, edhe thot që Jegerishtja i ka rëgjuar shumë format e fjalëve dhe nuk mund të bëhet dot ju standarde, thoshte ai, edhe mendon të një rrug tjetër ai me një fjalë për të ngritur një gjuhë. Çdo të thotë ka ngryer format e fjalëve. Do të thënë i ka ngrën tingujt. Edhe ai mendon të një rrug tjetër, si thua. Tani puna, fakti është ky që kjo letërsi në e shkruar në këtë variant, pjesa më me vlerë e saj, si thua. Duhet një orë, por kjo varet edhe nga programet shkollore, sa hapësirë, si thua, zë letërsia në përgjithësi dhe sa hapësirë zë kjo në raport me gjithë prodhimin letrar në gjuhën shqipe. Unë pata këtu edhe Ardian Vebiu, edhe Ardian Vebiu ishte me të njëjtin mendim që standardi gjatë gjithë këtyre viteve ka treguar që i ka duruar goditjet edhe. Ai është një gjuhë që ka fleksibilitetin e dur për të rezistuar. Ky është qëndrimi i atij. Po. Okej, unë doja të flisim pak edhe për përdorimin e, le të themi, e shqipes në hapësirën publike. Nuk e di, duke filluar qysh nga gjuha administratës. Ka gjëra që ju shqetësojnë, që ju ngacmojnë? Po, ka shumë. Përgjithsisht, ai gjuha që quhet e stilit politiko-administrativ, nuk është në nivelin e duhur. Pra, është largë asaj që duhet të jetë. Dhe kur them kështu, kam parasysh që po të marim gjithë shkresat që nxjerr administrata publike, vërejmë që një numër i madh dokumentesh, jo të gjitha, ka domethënë institucione që përdorin një gjuhë korrekte, zbatojnë rregullat e drejtshkrimit e tjera, po ka të tjera dokumente të cilat të bëjnë të vëzhduart në kokë. Në to shkruhet pa ë, pa që, plot me fjalë të huaja, pa presje. I keni parë vetë apo ju kanë parë vetë? Madje një fragment e kam sjell këtu, por nuk ka rëndësi, domethënë, ta zëm, po të marrësh dokumentet të kadastrës. Besoj dhe juve ju kanë ardhur ato. E të shikoni ndonjë përgjigje kur kemi kërkuar ndonjë korrigjim ndonjë, të shikoni se me çfarë gjuhë shkruhet këto kadastra që ka në krye zotin Artan Lame, që është duket i përkohur në ligjërim, por duket në zgjedhjen e punonjësve të këtyre zyrave nuk pas ka kërkuar, si thua, standarde. Un kur shoh, ja thashë dikujt në të studio, kur shoh, edhe un nuk jam gjuhëtar, un jam thjesht i pasionuar pas gjuhës, por kur shoh tabela në rrugë që janë shkruar keq, që mungojnë gërma, që nuk e di, mua më dham diçka këtu, dua që të ndërhyet. Nësa shkresat nuk para kanë punuar me shkresat, nuk e di si punojnë. Po. Edhe shkresat, edhe dokumentet juridike, që lëshojnë noterët e avokatet tjere, dhe këto kanë, janë të shkruara me një gjuhë, si thua, që të trishton, pa kurfar kujdesi, kur dihet që gjuha e dokumenteve juridike duhet jetë shumë e saktë, presja duhet përdorë me vend, sepse një presja ndryshon kuptimin e krejt fjalisë, apo përdorimi një lidhje tjera ndryshon kuptimin e frazës, dhe po kështu edhe legislacioni shtetëror. Ka disa ligje, para dy vjetësh për shembull, presidenti ktheu një ligj për këto mjetet motorike detare. Dhe vërejtja e presidentit, me të cilun atëherë u pajtova, me gjithë se vetë shkresa e presidentit kishte plot gabime gjusore, por në thelb ishte që ky dokument, ky ligj, projekt ligj, ka shumë fjalë të huaja, të panevojshme, dhe kjo do të thotë që të mos e respektosh gjuhën tënde dhe të mos mbrosh gjuhën tënde dhe identitetin kombëtar, dhe prandaj ky ligj nuk miratohet, dhe ja ktheu kuvendit. Me sa pash unë e hapa ligjin të miratuar, diçka ka ndryshuar ata me një fjalë, por në dorë të parë, kur i vajti presidentit, projekt ligji kishte shumë gabime. Po mi ka bërë, e lamet gjeshtje? Po shumë, do të ndërhyrje, si thua, me shumë vend. E shfjala bërë, për këtë presidentin? Këtë presidentin që kemi, zotin Ilir Meta. Nuk e dija që këtë kishe ndjeshë mërit tila natyrës gjusore? Po, sigurisht është dhe, si thua, personeli që meret me këto qështje, por e kapi shumë drejt me një fjallë këtë. Duhet të respektohet gjuha
Dhe në të vërtet, mund të themi se gjua nuk po respektohet dhe se gjua, se tu ashtë, po shpërfillet nga shteti, i cili e ka për detyrë të mbrojë gjuën, sepse e detyron kushtetuta. Po si bëbë, si mund vjetë në binar kjo gjë, kjo punë? Duhen korektor, duhen punësuar korektor në bërdikastere, apo? Duhem një vargë masash, i dashu Mustafa. Së pari njëherë, ne punojmë me tastierat juve të huaja, të anglishtes. Ne nuk kemi tastierat Shqipes, që të kishin në dhe qënë. Që këtu fillojnë nga bimi parë. E shkruan me e shkruan me C. E para, e dyta, ne kemi programe të ofisit të vjedhura. Gjithë shteti, me një fjallë, nuk e disa institucione i kanë të blera, po shumica dërmuese i kanë të piratuara. Dhe këto programe, do më Word-i këtyre të azëm, apo Excel-i e tjera, nuk kanë korektorin e Shqipes. Kurse programet e ofisit 2016, 2019, për shembull, e kanë, edhe 2013, e kanë të integruar fjalorin drejtshkrimor të Shqipes, do më korektorin elektronik. Nëse e shkruan gabim, ai e skuqet, edhe ti ke mundësi ta ndreqesh. Po nuk është justifikim, edhe unë kam pa korrektor, po unë s'mos mund të gjej një shkrim pa tani. Po tjetër niveli yt, edhe tjetër niveli atyre punonjësve të administratës që nuk kanë këtë nivel arsimi, si themi, apo formimi gjuhësor, po duhet jetë që të të ndihmojë me një fjalë, ti kapse nga një herë edhe do të bëjnë gabime, lapsuse, ngatrim shkronjësh etj., por dalë një dokument, kjo është gjë shumë e rëndë, por kur del në ekran atje, nëse programi ta gjen atë, e zbaton. Pastaj është një gjë tjetër. Është e vërtet që ajo që thoni ju që duhet të vendosen redaktor në institucionet qendrore, në televizionet, në shtëpitë botuese të librit kanë, në të vërtet. Gazetat nuk e di kaq kanë. Në institucionet qeveritare të tjera, bashki, ministri, institucionet të rëndësishme, duhet të ketë patjetër redaktor. Edhe një gjë tjetër është që gjithë kjo masë njerëzish që punojnë në administratën shtetërore duhet të japë një provim ju në Shqipe. Duhet të kalojnë një provim, si të bashkë. Një ndër ato kualifikimet që kërkojnë. E ka, këtë gjë ka ngritur para 80 vjetësh Mustafa Kruja. Ka thënë që në punësit duhet të japë një provim ju në Shqipe. Ok, pa tërë kishtë dhe kuptim, më tërë një mund të bëjmë një kërkes tjetër, në për shkolla, gjuha Shqipe të ketë një vënd qëndror, edhe të vazhdojë dhe në vitin e 4 gjimnas. Po, shkolla bërë një farë pune, të është vërtet, ndoshta nuk e bërë shumë mirë, po e bërë një farë pune. Problemi ishtë që puna e shkollës prishet, edhe këtu do vim të kë televizionet dhe radiot, të cilat, për mua, prishin punën e shkollës. Forësit televiziv në përgjithësi, po thujen strukturat e Shqipes. Se do mos emrin, emrat e huaj nuk i lakojnë, po kanë filluar dhe emra Shqipë të mos i lakojnë. Radio, për shëmbull, dëgjoj nga radio, thota jo nga radio, ja, kanë filluar dhe këto të mos i lakojnë. Të i vendosin theksat si në gjuhët e huaja, si në anglisht e kryesisht. Ta zëm, kemi 3 vjetë me Covidin, edhe ajo fshatarja, po e zëmë në Kush, dikun, Malakastra, po në Kërcyr, thotë, u sëmura nga Covid-i, thotë. Edhe mikët, po ashtu thonë, Covid-i, së mundja Covid-it, kurse gazetarët, thonë, Covid. Edhe me tekst të rokja e parë, edhe nuk e lakojnë. Mirë po këto janë dy gjera, po preket sistemi emërorë, se Shqipja këto karakteristika ka. Ka një sintaks të veçantë, ka një morfologi të veçantë, që emërin e lakonë. Edhe emri huaj të jetë, po të hapë është azëm fjallorë, drejtëshkrimorë, krasojmë rusishtën që është një gjuhë që ka stomak të fortë morfologjikë, ka fjallët që nuk i lakonë, kurse Shqipja të gjitha i lakonë, të gjitha fjallët e huaja, dhe duhen lakuar, sepse lakimi tyre ruan dhe atë strukturën ritmike të frazës, ndërsa duke vendosur theksin keqë, dhe duke mos i shtuar mbaresat, prishet dhe ritmi i frazës, dhe nuk t'inglon fraza, si t'u ashtë e natyrshme Shqipë, po si diçka artificiale. Ju që mendin, këtu ka një tendencë që emrat e huaj të njerëzve të mos shqipërojnë, po t'jen emra si t'jen shkruar, si që kanë atërën për pasaporta. E la vjenë William, të shkruajt William, ju jeni kunër, ju jeni me idejnë që duhet shqipërojnë. Shko, në të shkruar,
Do më thënë, ka diskutime. Drejtëshkrimi e ka që duhet të shkruen si shqiptohen në gjuhën shqipe, edhe kjo se tu ashtë ruan karakterin popullor të gjuhës, por thot që kur janë emrat pa njohur, ta zëmë në libra shkencore tjerë, vjetë në klapa. Po edhe në gazeta, për shumë, po këshu mund të këtë. Këto klapa dhe ngarkojnë tekstin shumë. Në gazeta ta zëmë, mund të shkruet dhe të lakohet. Të shkruet ashtu dhe të lijet të ledzoj, si ta ledzoj me një fjallë. Kjo është praktika që mund ljekë personalisht. Po shqiptimi me një fjallë i tyre duhet tjetë, se tu është, lakimi i tyre duhet tjetë si në gjuhën shqipe. Për ju kur flisni për forci televiziv, këtë në prasysh ato që ne i quemi speakera. Po, speaker. Po, minë, televizionin është një botë shumë e madhe se ka, gjithë, sepse flitet shqipe dhe në rëstruo televizive, flitet shqipe në programe. Këto debate televizive, shqipe përdoret mirë? Përdoret, fjallë të uaj, sigurisht. Po, përgjithsisht mirë me një fjallë, sepse në tërë njërës që kjeftojnë, përgjithsisht janë me nivelli. Po, ju keni parasysh që sa televizione ka Shqipëria? Do me janë me 10 televizione edhe më duket me 100 platforma televizive. E ka shumë gazetarë që nuk kanë edhe kualifikimin e duhur. Kanë maruar gazetarinë, atje kanë bërë një 2 orë gjuhë. Edhe ka që dhe kuptohet që këta situash janë dëmangët. Plus që ligjërimi me gojë ka dhe këtë gjë që është i vështirë për të kontroluar. Por duhet atëre që këta në redaksit ku janë, në tryezat e punës të kenë, këto manualit kërësore të kenë. Fjallorin ju shqipe, fjallorin drejtëshkrimor, etjerë. Në mënyrë që kur dyshojnë për diçka, se fjallorin drejtëshkrimor ka dhe të zëmë, nëse jemi një fshat të zëmë, cepan të zëmë, edhe theksin e ka të rejat, mos e shqiptoj cepan, për shumë, se nuk t'inglon mirë. Pra, duhet edhe pak kujdesi, në ligjërim jo lëshuar fare, se t'uash. Pra, është një përgjegjësi, edhe të dalësh për para publikut, si që pash unë juve aty, që po përgatiteshit edhe potencionoshit, para se t'fidhonit atë monologun t'uaj. Ishe tensionuar? Po pak më duke se ishe, dhe është përgjegjësia para ekranit, si t'uash që. Profesor, ju i njëruat një gjë më të rëndësishme si pas meje sësa televizionit, që janë të rrejtë sociale, Facebooku, ku shumica e komunikimeve bëhet në ditët e sotme, se do mos rinia, ose në Facebook, ose komunikime me mesaje, edhe këto luaj një rol të matur me ndojur në... Ske që u bënë atyre me një fjallë, janë pa kontrolueshme. Të pak të në këto televizionet që janë, si tu është, të njohura, të organizuara, si tu është, etjera, këto mund të bëjnë shumë për gjuhën. Në të vërtet, televizionet kanë bërë, se gjuha standarde t'inglonë, po puna është që të mos prishet për disa gjirat të vogle, si tu është, të mos përdorim shumë fjallë të huajat pa nevojshme. Mos më blinë dhe kjo live. Pse live? Ne kemi drejt për drejt. Drejt për drejt nga Vlora, për shumë, live nga Vlora. Pse të themi akses? Kur mund të themi qasje? Pse të themi tentoj? Kur mund të themi përpikje me Shqipja ka për disa fjallë të huajat që tani janë bërë si këshu klishe, ka me 10 sinonime. Dhe këto e bëjnë dhe ligjërimin të bukur. Edhe mëse presioni gjuve të huaj është edhe mbi gjuve më të rëndësishme se zë Shqipja në botë. Siguri, është presioni, por duhet i bëjmë balë këti presioni, se në fundit duhet të ruajmë identitetin kombëtarë dhe gjuva është tipari më themelor ndër tiparet që dalon një kombë. Oke, ju në bisedit i bëmë bashkë, më përmëndë, kështë një loj meraku edhe për mënyrën se si shkruen numrat, shifrat. Ku konsiston? Ja, kjo është një nga këto ndikime. Në shkollë, fëmijët mësojnë që klasat e numrave ndahen me pikë. Ta zëmë, në kjo fëse shkruajmë 10 milion, do shkruajmë 1-0 pikë, do shkruajmë 3-0 tjera, do vëmë pikë. Po kështu, numrat djetorë, ta zëmë, nëse kemi 10 presje 5, do shkruajmë 10, presje 5, mirë po tani, në dokumente shtetërore, në dokumente që lëshojnë bankat, ka ndryshuar dhe përdoret modeli anglo-sakson. Dhe anglezët dhe amerikante ka ndryshë ato shifra vjetore i ndajnë me pik, kurse klasat i ndajnë me presje. Po kjo nuk t'i ngullon mirë. Italianet, francezët, për shumë, kanë një lojë si ne. Dhe me thënë, edhe ne për atyre do t'i kemi marë, që klasat i ndajnë me pik, edhe numra djetor, shifra djetor i ndajnë me presje,
Dhe kjo tani krijon pështirime në të vërtet, kur shenjë dokument bankar që e merë, që ditë që do të përqindrosh pak, që të kuptosh se nuk është fjala për të zëm për cent, po është fjala për 1000 lek, të zëm për 100.000 lek, apo është themi ne. Edhe po të ishte të Windows-i, kur jep ato parametrat Windows-i, atje jep region and language, edhe në qose kalon të region, edhe shtyp për Shqipen, Windows-i e ka shifra dhjetore me presje, edhe klasat e numrave i ka me pik. Edhe këshu ka për Shqipen, këshu për frëngjishten, këshu për italishten, besoj dhe për spanjishten një lojdon për Europën, për jashto anglishten dhe anglisht dhe të Amerikës. Jo, profesor, jeni përfshirë të kjo nisma për ndërtimin e fjallorit? Jo, nuk jam përfshirë. Jo, është nisma e rëndësishme? Po, është e rëndësishme, po të shojmë qëfar do nëzjerin në fund. A nuk keni besim që mundalë në gjë? Jo, nuk është se, po ta të shojmë e një fjalli, sepse ka një defekt që nuk kanë korpus. Në fjallorit 80-ës është bërë me skeda, me 5 milion skeda që ruen në Institut në Gjusis. Mirë po, që nga 80-a e diri tani kanë kaluar 20 vjetë, Shqipi është pasuruar, jashtë zakonisht shumë. Unë vetë jam autor një fjallori drejtëshkrimor, që është me 80.000 fjallë, po të varianti iri që jam duke përgatitur janë 90.000 fjallë. Dhe unë jam një individ, si tuash, me korpuset kufizuar dhe kam arrit këtë shifër fjallësh. Përfituro se sa fjallë të tjera kanë e terë. Ka dhe fjallët që janë në romanet e botuarën vite 70-kjës, si janë përfshirë të fjallori të djetës, nuk di për qarësue, po ka fjallë të reja shumë, ka fjallë të reja shumë krime. Fjallë të reja, janë fjallë të reja që kanë dëllë nga hiqi, apo janë... Janë krime, me fjallë. Janë krime. Kryesisht janë krime, po ka dhe fjallë krajinore që kanë bërë rrugë, si të tuash. Fitoj qytetarin, po. Po, kanë fituar qytetarin, por janë... kompozita, ka shumë, janë fjallë të priardhura me prapashtesa, me parashtesa, sepse edhe vetë ligjërimi, si tuash, ka marë për masat pa mata tani, përfituro, deri në 90-ën e kishim 3-4 gazeta, sa pak revista, kurse tani në kemi, sa gazeta, sa televizione, sa revista, sa botime bëhen me një fjallë, ja është zakoni shumë, se Një gjithë tjetër të fundë, nuk kam pas në studio një gjutar, Aristotel Spiron, dhe i ka hedhur tezën, duke se e kam bëjtë në i liber të tezë, që gërmat e përbërë nuk ka rëndësit e kistojë, ato mund të hiqen edhe pa dëmtuar, pa lënduar fare alfabetin, apo... është një ide Aristotelit e ka botuar herë... Po duke sërë bë kuptim? Po, do më është një ide ti dhe mbrona e situash vion të mbroj, por... Në të vërtet, alfabeti, ashtu si është, nuk ka asë një probleme. E një të gjithë do tjetë. Atere, nëse e që këto do të shpegosh që kur betë sëja dhe hëja bashkë, atere lezët shë. Do me thënë, s'ke ndoj një fitim, si tu është. Alfabet me ekonomik, do të ishte të zëmë alfabet Istanbulit, që ishte për çdo tingull fonem një shenjë e veçantë. Mirë po janë, a i kishte shenja diakritike që nuk janë, pra e bëndë vështirë gjuhën. Kjo është mendimi im, po dhe e shumë të tjerëve që janë shqiptuar për këtë problem, për shumë profesor Emil Lafia shqiptuar për këtë, është jo vetëm Aristoteli, është edhe një profesor tjetër në Elbasan, që edhe a i ka mbrojtur këtë ide. Ka në porritë një gjeneratë e re gjutarësh, apo mbajë në vetëm të vjetërit? Me vështirësi, Mustafa. Pa investime nuk bëhet gjë. Tani, dhe më thënë, gjutarët që kanë studuar jashtë, apo kanë shkuar në një universitet për dhënë gjuhë Shqipe jashtë, numërojnë me gishtat e njërës dorë. Dhe nuk ka investime duhe ndërguar për doktoratat jashtë. Këshu, regjimi i shkuar dërgon të regullisht jashtë. Por mjerisht, ata brezi, si tuash, kjo do t'ishte i mesëm tani në ikën jashtë. Njerëzë mund bëmë edhe në sajtë përpjekeve individuale. Është e vështirë. Ne nuk ngrënë do të shkollë gjusore në Shqipëri, në hapsirat shqiptare. Danezët po. Kështu i ne duhet marim nga bota. Edhe shkollët, se tuash, shkollat gjusore i kemë në Itali, në Fransë, në Angli, në Amerikë, në Gjermani. Shkollat gjusore, që kuptim? Do më në kuptimin e traditave gjusore, ku lini teoritë linguistike. Ne vetëm konsumojmë. Që i dojmë përgatitur andej.
Profesori, është shumë kënaqësi që ju patë në studio. Nuk e di nëse ju mbetën gjëra pa thënë sa duash. Po mbetën sigurisht, po unë ju falenderoj për interesimin që tregoni për gjuhën, edhe për përpjekjet që bëni ju për të lëvruar gjuhën shqipe në atë fushën tuaj të publicistikës. Falenderoj shumë. Mirë, dhe kjo është biseda që mbata me profesor Rami Memushen. Biseda dy do të jetë me një producent filmi, me Ilir Hargjin. Dhe pastaj e treta do të jetë me Olsi Azeci. Me njërë pas publicitetit.